Ah, va, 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 va. Valla punëtori i madh je, more veç. Vallahi jo bre Salih, veç kush ma ka inati. Qa po duket këtu? Te kojshia, te Rexha e pe, diçka një farë nervoze, nuk e disha s'ka kohë. Dren, qa po bo, e? Jo, mo... Ka po shkon? Qa po bo, more? Më dok që... E? Ho! Hasret? Valla, diçka kish bo vaki aty. Dhe ma mirë që nuk i kena nejtë shumë, o Sali. Se ajo gruja Rexhës, gruja e mirë, valla. Prej që e pruna e qëtë gruan, më ka rrë kryet edhe shallën e konue. Besap. Qa me bo llaf? Qa me bo llaf e pruna në shpi teme dhe kurgjë kurkuj? Le das me të kallzu drejt, kjo nuk o kone martume hiç. Kur s'o kone martume? Çka të thonë, Sali? E çka ki? A të ka lajmu Astriti ti? Astriti? Jo, bre, çka s'pi bën telefoni. Nejse, një mesazh ma kish çu. Edhe një që këm pas banesën gjysën borxh. Tha borxhin, tha, ta kum la. Pjesa tjetër, tha, u kry. A je ti qajo që ishe feju, apo? Po, po, bash ajo është. Jo bre, jo, baba bre, qështu edhe ai mutët, valla e ka pak, i qet do fjalë, qështu, po, jo, s'o diçka konkrete, se unë djalin as nuk e njoh, as kurgjo, po, baba është i gërshëm pak këtë atë natë. Po shuaj pas fal hiç pas lëvizni, ç'i të rrini? Ç'i to? Sali, pa kush more? Kush? Që ta këshia këtina, se ke mu së mdorli, s'ka që kam pojnë kërgjë, o studna, qëra?